30.000 maturant kanë përmbyllur këtë të premte procesin e maturës shtetërore. Për 3 orë ata janë nënshtruar provimeve me zgjedhje në ambientet e gjimnazeve. Në përfundim të testimit, vetë maturantët pohuan se pyetjet e tezave ishin të lehta, ndërsa administrimi tejet i rrept. Ishte i lehtë, shkoi normalisht, le të themi. Çfarë lëndësh kishit zgjedhur? Unë kisha zgjedhur biologji, bërthame dhe anglisht. Pjesa e administrimit ishte më së perfekte, nuk u lejuat të kopjoj. Qytetari anglisht. Po administrimi si ishte? Shumë i rrept. Shumë. Matematikë dhe biologji. Si ishte administrimi? Mirë. Po pyetja? Thjeshta. Nuk mund të bëj shumë vështirë. Ekonomi dhe anglisht. Po administrimi si ishte? Shumë i mirë, çdo gjë shkoi shumë mirë. Pak i vështirë, po i mirë. Si ishte? Do me thënë, kishte dhe gjëra të leta, kishte dhe gjëra që ishin pak ngatruesh, por mirë. Ndërlëndët më të preferuare për të zgjedhur nga maturantët edhe këtë vit kanë qenë gjua e huaj anglishtësi dhe sociologjia. Pas daljes e të gjitha rezultateve të provimeve, maturantët në muajin korrik do të plotësojnë edhe formularin për aplikimet në universitet.